jemi në kryer në spektaklin, quaj në spektaklin tonë, që jemi bashkë në Odeon, Radio Televizion 21, dhe sigurisht më dojmë çdo javë ta themi në një gjatë të bukur. Sa po gdhin dita, sa po hapim ditën, ne fillojmë një sfidë të re. Kur e mbyllim ditën, na duket sikur kemi mbaruar, por sfidat s'mbarojnë asnjëherë. Dhe është e rëndësishme që të sfidohemi në gjëra të bukura, në gjëra të mëdha, në gjëra që absolutisht progredojnë jetën tonë, kualitetin e jetës sonë. Të punojmë për çdo ditë në këtë drejtim në mënyrë që ta bëjmë jetën tonë më të bukur. Në një shtet ku duhet të mësohemi më në fund që të respektojmë kushtetutën, ligjet, rregulloret, rendin dhe të gjitha ato në një nivel të një edukimi të lartë, sa familjar, aq edhe shkollor dhe krejt në fund që të jemi autor dhe kreator të një shteti që sado që i themi të ri, i jemi 22 vite shtet dhe është e rëndësishme që ta bëjmë sa më të bukur në mënyrë që ta përmirësojmë jetën e njerëzve, ta bëjmë të adhurushëm, të admirushëm, të dashur, e të mos na ikun gjithë ata tri e të reja që nuk shohin shpresë në këtë vend. Çfarë mund të bëjmë? Mund të bëjmë shumë çka. Para 2-3 ditësh kam biseduar me një grup intelektualësh dhe po bisedonim se çfarë mund të bëjmë të gjithë, ama bashkë të gjithë. Dhe sidomos ata që janë intelektual, që kanë përvojë në lëmijë të caktuara, në lëmijë të ndryshme kështu me radhë. Dhe po e mendoja, po në gollakun tim çfarë mund të bëhet? Mund të bëhet shumë çka. Që të hapen vende punës, të mersisht shumë, të mersisht në kuptimin pozitiv shumë. Të erin 3-4.000 vende pune. Pse? I blejmë 1 milion dele, e shkrijojmë një shoqëri, një korporatë, financiare të fuqishme, mund ta bëjmë edhe publiko-private, pastaj 500 miliop. Kur bëhen këto, 1 milion dele dhe 500 miliop prodhojnë qumsht, i kemi 1 milion qingja të mundshëm që mund të bëhen edhe 500 mi viqa, që mund të hapim edhe 2 fabrika apo 3 fabrika mishi dhe 3 fabrika qumshti. E kështu me radhë, mund ta bëjmë rrogën mbi 600 euro dhe hapim pista edhe mundësi që njerëzit të punësohen në gollakun që është tokë blegtoralo bujqësore. Ha, një ide e një që. E mos filozofi shumë, e kam apropo kësaj, e kam një safire shumë të veçantë, e cila falë suksesit të saj, dijes të saj, përkushtimit të saj, absolutisht ofron një formë dhe mundësi që njerëzit ta në të ardhmen të punësohen në një vend ku prodhohet e krijohet për shëndetin tonë. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, zonja e ndëruar, Ajtene Kasniqi! Hajde, Ajtene! Mirë se erdhe! Ajtene, mirë se erdhe! Mirë se ju gjej! A mujte? Pak e lodhën, javën e kalume më këthy për Amerikës. E, pikrisht, do e të të pyshja kur i këthy për Amerikës, edhe nuk kur e bëja të rrugë lodhëm. Po. Ashtë rrugë e gjatë. E gjatë. Në realitet, në Amerikë ku stacionohesh? Në New Jersey. A, në New Jersey? Në qytetin Ewing. A, po bukur shumë. New Jersey, ofër. Nuk ki nevojë më me hypë aeroplanet. Sa zbret, kërë një di aeroport, vazhdojnë pas të. Po, për një orë gjysë jam. A, për një orë gjysë jenë pistë, jenë pikë atje. Mirë se na erdhe, ka shumë vite që ke qenë musafire njerë këtu. Po. Edhe ke qenë musafire me një diçka të bukur, me një diçka të jashtëzakonshme, me një diçka që na shtadhon e ku marr pak me xhelozi se më ke përzin profesionin. Edhe pse unë s'jam as farmacist, as farmakolog, sepse krejt në fund çatje hyn. Çfarë thosh? Ajtene, ju vjen në anë sa fëmijëve? 4. 4 fëmijëve. Edhe gruaja e Osman Krasniqit. Po. Një inxhinier i shumë përkushtuar. Është. Po bukur shumë. Tash apo punon apo peshkon më shumë ai? Punon për me jetu, peshkon për më knaq. A, peshkon për më knaq, a sa bukur e ke thonë, mirë. Mirë, a mo peshkon peshqi, je sigur që veç peshqi i peshkon? Mdo këtë që po. A, mdo këtë që po, mirë, të që Ajtene, të njojnë tani ma, të gjithë, para disa vitesh, juve keni kriju një barë, që quhet NT apo NT 41, edhe për të cilin është bërë buj e madhe dhe atëherë, edhe sot, sepse është një diçka jashtëzakonshme dhe rezultati një pune tone që një përkushtimi tënd të jashtëzakonshëm edhe shumë vjeçar. Po, Naim, ne krym shkollë edhe presim të edin që diploma është vetëm fillimi i një
eksperiencë të re në profesion. Dhe kur balafaqosh me profesionin, e sheh që përgjësia dita ditës rritet. Unë kom pas një shok për penicilinit, kom qenë kave penicilin, kom qenë rezistente, edhe mandej kom fillu me lyp ilaçin tem. Edhe kjo pasion u zgjua në realitet mas shokut penicilinik që e provove? Po, qashtu është. Dhe pas taj fillove punën? Mandej fillove hulumtimin. Po kjo hulumtimin? Dëshira për jetë, se e kishim bindjen na që antibiotiku është shpëtimtari njerëzimit edhe është, por ama ja që une isha rezistente. Edhe kështu filloj. Ta është filloj me kërku diçka tjetër, antibiotik jo se zgudzan. Edhe me ndoj shatë është na jemi bio, këtë trup është bio, këtë trup është bio. Doje të gjeje diçka jashtë alergjisë. Edhe e filloj me hulumtimin. Ishte kjo një ide e më hershme, ishte të kjo dije jotja, një loj përvoje. Si filloj për punimin e aty në barrave, barishteve që... Me sa në drejtën, fillova me u interesu mas pari qysh janë shëru njerëzit për para kur s'ka pas mjek, edhe kur s'ka pas farmaci. Edhe literatur, për fatë mirë, kom ditë edhe gjuht huja, edhe kom fillu me literatur. Ledzo, mëso. Ledzo, pytë, mëso, interesohu. Konsultohu. Konsultohu, meru me bimët, me pa efektin, e di si fmi pata pas të vjelura, edhe gjysh jam pregaditi një qaj, edhe kaloj. Edhe thosha ndoshta halajon rreth nesh, po na po pritoj me i lyp. Edhe konsultimi me përvojat e vjetra, sigurisht. Me përvojat vjetra, me profesorët e mi, edhe me kolegë jashtë. Se në realitet me profesion je teknologe. Arsimtare teknologjisë. E teknologjisë, nuk do të thotë që s'ke ditë në fundit po, një anis. Po, një bazë kemi pas. Me zije diçka, me prej diçka. Po, njeri zakoni studion diçka që i pëlqen. Ky bari është dhe i loj kombinimi e ekstraksioneve bimore që rritë në Kosovë, apo edhe jashtë Kosovë? Jo, është ekskluzivisht me bimësin tonë. Me bimësin tonë. Këto bimë rritën në Kosovë? Krejtë, janë bimë vetëm birëse edhe rritën në Kosovë. Që i ke fillu me i kërku, i ke gjithë? Po. Gjithandej? Po. Pastaj, kur i e përcaktu, cilat janë ato sakt? A i kultivon? A ke fillu me i bjell? Jo. Kemi mjaft me bollëk në natyrë. Gjinë në natyrë? Kryesisht janë bimë vetëm birëse. Ku e provove? Te kush e provove? Me kon? E provove vetë? Po, natyrisht që e kom përdor vetë, mirë po analizat ja kemi bo, kemi pas një shok të ngusht, ka qenë kimist, teknolog në fabrikën e Krushës, të cilin e vranë gjatë luftës, 1999, edhe Hysenim kanë dihmu, a i ka bo matjet. A, sepse kjo ka fillu para luftës, e? 94-ën kom fillu, a, 94-ën? Dhe formula është gjetë 98-ën. Do më thonë, duhet shumë vite, a? Për me gjithë një formullë, se kjo është tani ma është formullë shkencora, absolutisht, e bazuar në... Edhe, pas i bona analizat, fillove me provu, e provove vetë? Jo, kur përfundun, u rumbullaksu formulla, rezultate dulën fantastike, edhe unë e sajrë kisha probleme shëndetsore, gripi, noj apces, noj e përdorësha. Edhe natyrisht që isha e knaqun. Edhe kundër gripit, edhe në abses, në infekcion që paracitin. Po, infekcionet, po. Edhe kryove idenë që kjo është strikt kundër bakterieve. Po, une... është barë baktericit. Po, une për veti kom shpëtu mos, së zguzojshë a me marë antibiotike dhe sajrë kom pas probleme shëndetsore, jo më lidhë me dystenishin. Dhe 2001-ën, besa 98-ën ju e dini situata që shka qenë në Kosovë, po në Kosovë kohë lufte, atëherë i kom zhduk të gjitha mostrat, ditarin, shënimet që mos më ra në durte armikut. Edhe në 2001-ën atëherë këfori Gjerman e ofroj një projekt për kompanit të cilt prodhojnë produkte për konsum oral me i bo analizat. Edhe unë e pata fatin që ata e kishin hapqat projekt për neve, unë e shkova, e qova mostrën, edhe mas dy jave kanë dalë me rezultate.
Dhe rezultatet ishin, sepse ky laborator tani s'ka mujt me konstatue çka shëron e çka bën, por që nuk ka asgjë të rrezikshme për organizmin e njeriu në përbërjen e tij. Po. Të këtij bari. Të këtij bari. Se kur themi baktericid, si të themi cid është mbytës më dhe pas kësaj fillove me prodhu. Pas kësaj jëmë drejtu institucioneve tona, po na kemi handicap në infrastrukturën ligjore. Besa dhe sot kemi munges të ligjeve, sidomos për sublimentet, edhe mandej, kure pash që këtu nuk do të muj me zhvillu produktin, e une e kisha që natyra po dika me bo mrekulira, atëher analizat kryesisht i kemi bo jashtë, jashtë Kosovës. Kryesisht jashtë. Zvicër, Gjermani edhe Amerikë. Në Zvicër, në Gjermani dhe në Amerikë. Në Shtetit e Bashkuara. Analizat e përbërjes edhe të veprimit të ibari, apo? Po, ma tepër, se ndëgjoni, bim të kanë aftësin e përtithjes së metaleve të rënda. Ma ndëjmë bësharoni, na kemi qenë një vend që kemi qenë një bombardum. Edhe une gjithmonë kom qenë kureshtare se edhe na, që shi kemi absorbu ato helme, edhe bima, e kështu më rrasë. Qa përmban kë barë? Oshtë ekstrakt i bimve. I bimve? Dok. Po. Edhe shkru në aty alkaline concentrate water. Do me thonë uj i koncentrum alkalin. I koncentrum alkalik. Po. E ju e dini si mjek në ambientin alkalin, në organizmin tonë, ju e dini qëfar efekti ka. Po, absolutisht, është, për që ta shpesher preferohet me pisot bukve që me ta regulue, me ta bo ambientin ma alkalin se sa thartir krejt në lukth. Cilat bakteri i shkatron këtë barë? Ndëgjoni, me qenë se tash jemi në një tjetër fazë të zhvillimit të NT41-shit, do me thanë, ka hyrë në hulumtimin klinikë, dhe deri sa nuk dalin rezultatet, atëherë nuk është mirë me folë për veprimin e saj, sepse institucioni cili është të i bo analizat, ka dëshirë zyrtarisht me dalë dhe me konfirmu. Ashtu që më kursenin këtë aspekt. A, okej. A mund të trajtojmë tani si suplement? Tash është si suplement. Që suplement është qëfar? Suplementi është një shtesë ushqimore, të nga po përthojnë shtesë ushqimore. Dhe na shumë vonë kemi fillu me e kuptu rëndësin e sublementeve. Ndërsa në botën e zhvillume, mas pari shkohet me të pacienti smut, shkohet mas pari me produkte natyrale dhe për cilë mjeku gjendjen. Dhe nëse e shetë që shërimi për shkohet ma nga dalë, atër shkohet me terapi protokolare. Janë analizat duke u bërë në institucion shumë akoma, do më thanë duke u punuar në drejtim në një institucion shumë të rëndësishëm, prestigjios, apo ndër më prestigjioset në botë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, kam pas fat se efekti i këti produktit e ka zgju kureshtjen e institucioneve të cilat tash unë jam në nëmbrojtjen e tyne. Në nëmbrojtjen e tyne, në Amerikë flasim tani. Në Amerikë edhe në Zvicër. Në FDI. Edhe në Zvicër? Po, edhe në Zvicër. Në Zvicër ku keni provu në qëfar qyteti? Në Gjenevë? Në Cyri. A, në Cyri? Në Gjenevë, ndoshta e manin men, ajo ka qenë filimi i filimit të hullumtimit të produktit. Sepse në Gjenevë dhe registrova licencat, kështu, ndërlidhen që... Po, tash për tash është një laborator në Zvicër, në Cyri, i cili e ka marë për Siprin. Ata të gjithë bashkëpunojnë, na im të edin ato. Qa është FDI? FDI është organizata botërore për kontrolin e ushqimeve dhe barërave. Do të thotë, është organizat jashtë zakonisht strikte, edhe është godja me sele me marrë një certifikat nëse nuk i plotëson kushtet. Ju e dini që ka hezitu FDA me regjistru edhe vaksinat e Covidit dhe është 50% i regjistru. Do më thonë, akoma s'ja ka dhonë vizën e plotë kështu në... Jo, sepse hullumtime duen me vazhdu, e Covid-i ngriti një panik në populat, edhe u dasht prej 2 këshijave me zgjedh të keqen ma të vogël. Tash, si ta quajmë njëherë suplement? Unë jam shumë i prirë me thonë bari juaj, pavarësisht që unë jam mjek, ka njëherë ju rezistencën e kini pash mas shumë të edhe piksa i botë, se ka dalë, ka kjo punë, po zbulimet e mdha dhe gjërat që zgjojnë kërshërinë e gjithë botës, gjithmonë janë të diskutushme, si vaksina që diskutohet, i ke pa, i kemi pro dhe të kontra, po me gjithatë në FDI
licencohen, e patentohen, e ju ipet viza, do më thonë, në basa saj certifikate, gjërave më të rëndësishme të kësaj natyre në botë. Në, dhe, qështë e kryove bashkëpunimin me ato? Dhe gjëna im, kur ti aplikon në FDA, edhe ata i kontrollojnë të gjitha substancat e produktit tënd, ose ushqimit, ose çka do që, edhe nuk mundesh me e marë licencën nëse produkti ka ndonjë mangësi, dhe për mu ka qenë me të vërtet edhe si shqiptare edhe një arritje e madhe që kërë e kom pa licencën e FDA. Ju shkrove, ju drejtove, ja u qove produktin, krejt këto jenë kogja shumë procedura, kogja shumë vështërsi. Këto edhe nëse rezultat që i ke pas do probleme me këtu, nuk do ishim me të lona, me lancu, me patentu, me nëzirë në shqitje, në... Me ta thanë të drejten, na kemi qenë një pak taksa pagues gogja i madhë në Kosovë, edhe kemi qenë 42 punëtor e bashkëpunëtor, dhe kuru ndërprej prodhimi, une e kuptoj ndoshta edhe duhet standarde, duhet dikush me ta dha një uzim administrativ, dhe për shembull në Amerikë, nëse vinë me na kontrolu edhe na japin, nëse shohin ndo një të metë, ndo një defekt, na japin afat për me përmirësu qatë gabim dhe ditësh. Dhe mas dhe ditve vjen inspekcioni me të kontrolu. Dhe prape ki edhe një dhe ditë që të ardhshëm. Dhe në dhe ditë 103, do të thotë nëse ti nuk i ke plotësu kushtet, nuk i ke plotësu vrejtjen e tyne, apo gabimet që i ke pas, atëherë ta ndërprejnë deri në një afat të pacaktum. Këtu në Kosovë, ju e na e dim në Kosovë që shka qenë deri tash, po dhash zoti, po më duket që kanë fillu gjanat me ndryshu, edhe kanë fillu me e kuptu rancin e produkteve naturale. Mos e pytë që i kërkan, vetëm taksistat e aeroportit, pytini, ju të regojnë sa të huaj kanë arë në Kosovë me e marë produktin tonë. NT 4TN. Solucionin NT. Solucionin NT 4TN. NT 4TN. NT 20TN, që është dosë. Ka qenë një produkt që ka qenë me një perspektiv, kështu me qenë për një me made in Kosova. Mirë po, hajde njeri gjithmonë shpreson. Edhe FDI, edhe institucionet tjera ku je drejtu, e regjistrojnë të si një inovacion. Ashtë inovacion? Inovacion është. Ta që me që e ke kriju një praktik, një përvoj, një kohë me FDI-në. Kishtë shqiptarë më herët që kishin regjistru? Me qujtë patenta, apo kishin kërku për licencat të këtila, apo certifikatat të këtila në FDI? Apo je e para? Me ta thanë të drejtë. Sepse unë e di që je e para, po desha me të pytë që ta kemi më sakë. Me ta thanë të drejtë, më sa. Nuk kom pytë kush ka qenë ka pas edhe tjerë shqiptarë, se jo më gëzu shumë kërë e kom marrë atë certifikat. Mirë po këshiltar jemë më tha, arsyeja pse unë kom pas dëshirë që ti të aplikosh në FDA është se ti je shqiptarja e parë që ke regjistru produktin të në FDA. Me që je certifiku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Amerikë, Amerikë, ky emër që për neve është tingëllon shumë shkëlqyshëm, i madhe, mbrojtje, krejtë, shifet edhe këtyre ditve, e ke po gati mas liri, po flasim na në Evropë, u shashtresen pejtu të këta tjertë, vesh na jo. Pse menojmë na dhe Amerika, jena matë forë se rusi kështë në. Në të nantë se kemi pasë të qashtu. Në që qashtu ka qenë? I certifikuar atje, a prodohet atje? Po. Atje e prodohet? Atje prodohet edhe tashmo kam ri edhe në Kosovë, kemi bo përpjekje dhe vazhdojmë e bo përpjekje që me u hape dhe këtu një prodhimtari, na im, kur nuk do t'jem prodhus i madhë, sepse prodhus të mdhe e kanë shkatru natyren. Nëse ti pasionohësh mas produkteve natyrale edhe interesi ty të detyranë, lakmija për ti me e shkatru natyren, unë ato se akë shafal vetës. Në tash ke fillu me adhuru, me dashuru më shumë natyren, duke po që po t'jap shpëtimin. Kur e mërë parasysh që edhe burin e kipe shkatar, hece më se duj. Tashi, me gjitha të, a i përdovët,
prodhot sa vite, keni prodhuar dikur edhe këtu, po. Kur keni pas probleme dhe, është kriju një ide paka shumë e veprimit të suksesëm të këti, unë po vazhdoj të aqui bari, apo suplement, zaten apo edhe është bar, së është me barna. Me barna, me absolutisht. Sa është kriju kjo ide, mundësia e veprimit ndaj kujt? Ndaj e shëria kolit, po, është... Po, krejt qëlimi ka qenë me kriju një ambient alkalin, si pas punimeve shkencore, që i kanë bo edhe japonest, edhe anglest, edhe amerikant, po del që në ambientin alkalin nuk ka ushqim për banorët e padëshiruar të organizmit tonë, si që janë bakterjet, viruset, qelizat e tjera, tjera. Edhe qelizat tjera cilat? Kancerogene. Kancerogene, pikrisht se ambienti alkalin, deri me sot, rezultatet shkencore janë mëse evidente që është ambient mbytës për qelizat kancerogene. Po, zatën ajo ka qenë edhe inspirim për mu, mirë po edhe jam qudit në Amerikë kur kom kuptu që nuk ka pacient që është i diagnosifikum me kancer edhe nuk pin uj alkalin. Edhe sidomos në preventiv. Do me thonë, ata që s'kan probleme shëndetësore, po në parandalim, gjatë që na si popull e kemi handicap. Ne nuk kemi kultur të parandalimit. Na presim më usmu e masej mule. Duhet edukim. Po. Absolutisht edhe shëndetësore, edhe shkollor, edhe familjarën, këtë drejtim që të... Slogani më mirë me parandalu, se sa me shëru, është qysh kur kom qenë fmi. Absolutisht edhe në fillesat e para të... Të mjekësis, parandalimi, profilaksa, është e para, më pastaj futët shërimi dhe forma tjera. Me gjitha të është kriju një ide, ajtene rrëth këti një ide, paka shumë njerëzit më flasin gjithandej për N241, është kriju një farloj ide, kunder kujt ndikon, cilat janë rezultatet, sa janë rezultatet, a kemi në i përqindje, cilat janë kërkesat e kështu më rrë. Unë jam shumë e lumëtun që produkti vetë fletë. Nuk ka nevoj me folë, edhe populli është lidhë me produktin, sepse ti e din që na e dojmë shëndetin, edhe kur na diçka je i etur, edhe e pi një gotuj, ta shun etjen edhe ti je edhe ma i disponuar, është ashtu? Po, sigurisht. Produkti flet vetë, produkti e ka fitu besimin në populatë, krejt qka unë kam dëshirë prej popullit, besa, jam shumë e lumëtun që viteve të fundit populli është këthy ka produktet natyrale. Qka kjo vlen edhe për agrokulturën ose agroindustrin i cili duhet sa ma pak me përdor kemikale, pesticide, fungicide, insekticide e tjedin shumë cide tjera. E që ato mjerisht janë tregu shumë të damshme. Ndërgjegje e prodhusit të na në Kosovë hala është e ullët. Do të kontrolë? Tash po e sho që shteti e ka marë për një me seriosisht me i kontrolu. Prodhusve tanë, Gjermania ja ka këthy produktet, sepse kanë gjetë kemikale ma shumë se që lejohen me standart. Do me thonë, na po hupim e për me fitu, se na kemi djelë mjaft, e kemi tokën shumë të mirë, e kena betonizu, gogja si shumë, apëdin, ama kamet edhe diqka, apëdin. Ashtu që nëse prodhus tanë dojnë me hy në listën e prodhusve me produkte cilësore, pa tjetër, mos prit shteti me të thanë, vetë, ato shka ja jep fëmiu tantë, jep ja dhe popullit. Këto bim që përdoren për prodhimin e këti suplementi, e këti bari, bëhen edhe në Kosovë, bëhen edhe jashtë. Në Amerikë, kur prodhohet, lënda e parë prej ku sigurohet? Në Amerikë. Në Amerikë, atje? Në Amerikë. Në Amerikë në kanë dhanë 99 hektar tokë, në shfrydzim, për 99 vjetë. Au? Po. Edhe disa Amerikanë, që më njohin mu, e që unë halas e këmë pranu në shtetësinë Amerikës, edhe ma bëjshin, zonja Krasniqi, ti ke atë shumë tokë, sa që, pësë spjallin jemë në shqiptarë, thash po,
E ka, Adem Jashari. Adem Jashari, a? Ka shumë bukur kjo. He, po pse në të 4-teni, në të 20-teni, bashkë hajt ka ardhë kjo emër? Formula ka të baj me numrin 21, po edhe në shkollë të mesme kom qenë laborante e fizikës, dhe klasa jeme ka pas numrin e derës në të 21. Oh, edhe janë bashkëdizu. Ju ke falendëru shkollës, natyrës, vetës, që ke qenë atë klasë në të 41. Me gjithatë nuk më ke përgjegjë në një pyetje. A kërkojnë shumë njerëzit? Po. A kërkojnë vetëm Kosova, po dhe... Tash në Amerikë, po se po, jam i bindur me që ka dalë në... Po, në Amerikë nuk pas ke nevoj, kur ke diçka të mirë, ndorë shteti po punoj ka për ty. Ata janë të punu për neve, ata janë të e bo promovimin, ata janë të e bo... Nejse, tash është pak me hapa matë nga dalëshëm, me qenë se tash produkti për e merë një karakter tjetër. Po, do të rangohet ndoshta në produkt herbal medicinal. Herbal medicinal. Herbal medicinal. Mirë po, në Kosovë, po, më kanë shkru regulisht. E kemi nisna prej Amerikës, ju e keni edhe në përbarnatore. Populli e din që produkti është në Kosovë. Është, mund të gjejmë edhe në përbarnatore në Kosovë? Po. Se kisha pytje, po. Ku mund të gjejmë kur interesohemi? Nuk e di përmensh, po e di që në disa barnatore. Pa, në për disa barnatore. Po nëse në intereson e i numër telefoni? Do të kenë shikusi ta në ekran. Tash, javën e kalume, kom arë prej Amerikës dhe nuk di këtu administratat që ka bo. Tash që ke arë prej Amerikës, a mendon të asjelish në Kosovë? A mendon që të kërkosh këtu? A duhet leje mo? A duhet licencë në Kosovë? Apo duhet vetëm leje për ta thjesht? Se, që më intereson mua? Që njerëzit punësohen në një mini fabrik apo fabrik të mundshme për prodhimin e kësaj? Po na im, për mu, kur është ndërprej puna, ma e dhimshmja ka qenë që ata punëtor kanë betë pa punë, se une e disha që ofertat jënë të ngrohta jashtë, edhe në Gjermani, edhe në Amerikë, edhe në Turqi, po ajo dëshira jeme me qenë me i din Kosova, ka qenë ajo që na këtu me e ndërtu fabrikën. Po erdhën të lashet të cilat s'po kam qef mo me i përdor, me i përfëlit, kanë kalu. A gëzistar muzia që të këthejesh? Tash përfundon, kur përfundon hulumtimi në fjaj, atëher investitort e din që unë vetëm me qenë made in Kosova dhe asë një mënyrë made in shteti tjetër, përveç në Amerikë. Do të thotë, besoj që në Kosovë do të investitorët veç janë, edhe ata janë shtetënorë, jo kompani të thjeshta, po janë investitorët të shteteve të jashtme, të cilët kanë me investu në ndërtimin e fabrikës. Investitorët, sa janë të interesu, a janë të interesu me ta marë licencen? Jo, me ta marë, me ta ble. Po, është një emision Amerika atje ku shiten patentat, kështu në mjërë shumë publike. Po, jo, shokët e mija kanë dhënë jetën Kosovës, Hysen Ramadani, Kimi Simo nuk është gjallë, unë nuk do t'ja ebë formulën kërkujt, do t'ja ebë Kosovës teme, edhe ka që mujë me bo për vendin temë. Po, sigurisht se... Edhe du me qenë taksa pagu si vendin temë. A mujna me folë për vitë muaj? Ti kur thojmë Coca-Cola, s'ka nevojmë ta përmenë Amerikën, a është ashtu? Ja. Kur të thojmë Mercedes, nuk ke nevojmë përmenë Gjermani, që dihet. Pasha Zotin, kur po thojnë jashtë, ende 4-teni, po thojnë ajo e Kosovës. A, shumë e bukur. Absolutisht, e jashtë zakonshme. Inshallah, i lutemi dhe Zotit, na vish më shpejt, hapet fabrika, edhe të menojmë se për neve kime qenë Coca-Cola jonë, pastaj, se ashtu kështu kena fillu me hjek dorë për i Coca-Colas. Unë të kom mytë me Coca-Cola, te i që kom prish lukëtën, kështu në. Ente Dushtenishi është probiotik, ashtu që lirisht përdore se nuk kamet, po, është edhe probiotik. Qmimi, sa është i kapshëm për njerëzit këtu në Kosovë? Aja vlen? Aja vlen edhe për ty si prodhuse, por edhe për blerësin e mundshëm? Për këtë halëgjin që e blen? Po,
Natyrisht që një prodhues i ndërgjegjshëm duhet me mendu edhe për buxhetin e për standardin e popullit vet. Unë kam mendu edhe në Amerikë për me kriju një çmim të volitshëm. Po në Kosovë ka qenë edhe besoj që do të mbetet çmimi i njëjtë qysh ka qenë prej ditës së parë kur është prodhuar në Kosovë. Çmimi më i madh është shëndeti i njerëzve sigurisht. Po. Gjatë periudhe ke pas edhe vështërsi të shumta, po edhe përvoja të shumta dhe në këtë drejtim, në këtë aspekt shkencor, ke hec, je zhvillu? Un jam se i bindur, po e ke shfrytzu këtë hapërim, kështu shkencor, këtë ecje? Po, nuk mundesh me ndejt duar kryq kur ti sheh çfarë mrekullira më shefën në natyrë. Për shembull, tash jemi në fazën e se ju po flitni tan kohën për një produkt temin. Un kam 16 produkte të cilat janë inovative. Edhe absolutisht janë inovative. Edhe janë 100% vendore, kanë lindën në Kosovë. Kur përveç ambalazhat që hyn prodhuesi thojnë që hyn prej jashtit, ambalazhat të cilën na e përdorim. Përndryshe 100% produktet e mia janë vendore. Për shembull tash punimi më i ri, i cili është në testim edhe është e ka një feedback fantastik, është një punim i për problemet e psoriazës, probleme dermatologjike, është një smundje e lëkurës, e cila gati se po flitet që s'ka shërim, po me siguri edhe do të ketë shërim. Mandej kemi pas është edhe një produkt të cilin e kam në hulum tim në regjistrim e sipër te problemet e migrenës, epilepsis, problemet reumatike. Do me thonë, sa është shkenca e ndërlikume, aq është edhe thjesht. Nëse arrin pacientit me ja përmirësu një qarkullim të gjakut, ose me ushqyni njëjet, ose me indihmu në regenerimin e lëkurës, atëherë kemë rritë. Situatë është evident, absolutisht, gjë që shihet, dhe është gjithmonë për ta duar të shqit një. E po, ishte knasi që të kisha musafirë, ishte knasi që thamë një diçka të bukur, e rritëm, edhe goxha evidentuam një shpresë të gjithë atyre që kanë halle të natyres infekcionale me... E ishte shumë bukur që të kisha musafirë. Faleminderit, ishte knasi, jam shumë i lumtur që të njohë edhe kështu, jam shumë i lumtur që e njohë përkushtimin tëndë, edhe pozitivitetin tëndë, me gjitha dashurije dhe pasion që ka fillu prej një halli, po që është rritë ndaj njerëzve, ndaj bimbeve, ndaj tokës. Të presim së shpejti me fabriken tënde në Kosovë, që të na punësosh njerëz, tash nuk nga të smoj ma, se i ke certifikata ndërkomtare. Atyre që, se e ke po a themi, tash i a mujna me thonë që po na vjeni bari prej, pra bari pe i thamë, bari ka me i thamë, gjithmonë në prej Amerike, se prej atje po vjenë. Po. Edhe marrim pa problem. Edhe nuk e ndjekim me asnjë problem tjetër. A i tjene falinderit shumë, ishte knasi, ja? Shkojmë në ndurë tërkitje të publiku, falinderit shumë. Thank you.
shkreti. Dying.